Palaçove të kombit, nga Ibrahim Abedini, poeti Strugan, marrë nga libri Me sytë në fokus. Si s'keni turp, o rezuzar, o ju qenë, o ju zagar, dje luftuat e mbetët i gjallë, zut koltu që e sot bëni pall, dhe u duket vetja se jeni të rrallë, me libreza mercenari, me vula e tapi tradhtari, s'kam keq sa marë gomari. Si s'keni turp, ore rezila, ore horra e soj kopila, qirreni, silleni si zemra e hallit, fryheni e ngriheni si elita e ballit. Pas vetes mbillni frikë e varfëri, vrisni shqiptare dhe bashkëluftëtar, digjni shtëpi e shkeli në pafajsi, as që mendoni se fundi do t'u vi. Po si s'u vjen turp kur flisni për atë dhe dashuri, përderisa shqiptarët nuk kanë të plot liri, as gjuhë të barabart me ardhacakët e të tjerët, o Zot, o Perëndi, as dhe flamurin si më herët. Natë ditë bëni selfie, rrini gjoksin për barazi, për brënda një fyromi me emrin Maqedoni. Po si, o Zot, kështu sa pula mënd nuk kanë, pa fije respekti turpin me luge hanë, për të ardhur keq që sa poshtë ranë, i quajnë majmun, i quajnë indian. Kanë bërë pasuri, krim batedheut, kikirisin si gjelat në kup të plehut, popullin e vetë e mbajnë në robëri, për t'i bërë qefin slavit Karpatli. Ju njeh populli, o te bdila, s'ka nevoj për emra, jeni kopila, sot roni, hani, pini e këndoni, nesër të gjitha do t'i villni e do rënkoni. Se vegjëlia duron sa duron, dhe një ditë, si ujtë e nxehtë për brënda gurgullon, shpërthen mbi zjarr, të shuan, të përvëllon, në emër të popullit si ç'është zakon. Po ju të mjerë ku do veni, do qeshin qyqet, prapa do u varet legeni, do vdisni të harruar, s'do u dihen varet, nuk do u laj drinizi as bardhari. Si s'mësuat nga rilinda si tanë, që tër jetën për kombin qanë, tradhtarve si ju një shan nuk i lanë, i shan me grushta mallkima u dhanë. Kur kombi yt të mallkon, der ke lind dhe der mbaron, nuk ka Zot që të shpëton, as mjek e as ilaç që të shëron. Ibrahim Abedini.